Para ditën e sonë, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje jashtëradhe të jashtëzakonshme si cilësohet në njoftim nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 4 projekte vendime, të cilat kishin të bënin me problematikat e krijuara nga tërmeti i fundëntorit 2019. Këshilltarët e pranishëm kanë dhënë dakordsinë për pikat e planifikuara. 4 vendimet e dalë nga mbledhja e sotme e Këshillit Bashkiak janë: 1. Lista e përfituesve nga programi i rindërtimit në njësitë administrative Cuk dhe Katund i Ri, Bashkia Durrës, që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e tërmetit. 2. Dhënia e ndihmës financiare sipas listës së 9 me subjektet përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasojë dëmeve nga fatkeqësia natyrore e nëntorit 2019. 3. Sistemimi i familjes së zonjës Anila Banushi Meri në apartamentin me sipërfaqe 50.21 metër katror, pronë e dhuruar nga entit kombëtar të banesave sipas marrëveshjes së nënshkruar midis entit kombëtar dhe Balfin SHPK. Dhe 4. Lista e subjekteve përfituese të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti i datës 26 nëntor 2019 sipas projektit model.